Që nuk duan ta sillin luftën në territorin e tyre. Kur thua luftë proksi, çfarë ke parasysh? Do të thotë për të të deleguar diku tjetër. Ah, okay. Pra jo në mënyrë pra konflikt të drejtë për drejtë midis vendeve. Dhe askush s'e don këtë luftë të drejtë për drejtë. Dhe sulmi që ka bërë ai ka bërë në një bazë ushtarake që ndodhet në Shkretir, jo në qendra të banuara. E ka marrë Irani parasysh të gjithë rrezikun që mund t'i kanoset në momentin që thotë mos u kundërpërgjigjni për këtë sulm që ne bëm, sepse ne do të kundërpërgjigjemi akoma edhe më shumë pastaj pas jush. Atëre, Irani e ka komoditetin sepse është një nga shtetet më të mëdha në Lindjen e Mesme. E ka komoditetin sepse ka aleatët më të fuqishëm që njihen sot. Ajo po formësohet, si më thon, boshti dypolar. Nga një polar që ishin anglo-amerikanët, tani po bëhet dypolar. Kanë hyrë në skenë rusët dhe kinezët. Besoj se dhe Irani është mbështetur tek shpatullat e tyre. Te rusët dhe kinezët, po. Pra mendon që janë ata të përfshirë natyrisht. Prandaj ndihet dhe komod dhe nuk friksohet nga amerikanët ose nga izraelitët. Ndoshta sepse Irani ka furnizuar dhe Rusin me ata dron, madje thuhet që dhe dronët që kanë bombarduar shpeshherë Ukrainën kanë ardhur pikërisht nga Irani dhe mund të jenë të ngjashëm ata që sulmuan dhe Izraelin. Kjo është, kanë evidenca që të regon që pajisit ishin iraniane. E pra, kjo të regon dhe lidhjen e tyre pastaj. Nga në tjetër, po Shtetet e Bashkuara, çfarë interesi kanë në këtë mes? Duan që kjo luftë të përshkallëzohet, apo i intereson që të mbyllet një orë më parë? Amerikanët duhet kënë, duhet mbajnë aleatët e tyre. Në qofë se humbasin, jo vetëm Izraelin, dhe Arabët. Në qofë se ato humbasin Arabët, kanë humbur gjysmën e globit. Prandaj, lojtarët më të rëndësishëm janë Arabët. Në qofë se Arabët anojnë nga Kina dhe Rusia, Amerika e ka humbur çështjen e Lindjes Mesme. Kështu që... Prandaj ka braktisur një fjalë Iranin për Arabët. Se mund të kishte aleat Iranin dhe të braktiste Arabët.